telespectator, jemi në emisionin Zëri Politik, ku për sonte kemi të ftuar dhe minutat të rezervuara për alternativën për ndryshim. Me mua në studio është kryetari i Alternativës për ndryshim, zoti Shqiprim Arifi, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Po ashtu dhe nën kryetari i partisë, zoti Armend Aliu, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëma Isuf, mirë se vjen. Shikues të nderuar, gjatë këtij emisioni të rezervuara do të flasim për funksionimin dhe rrjedha e fushatës, se si ka shku fushata, ku e dim jemi në kohën para se të skadoj edhe afati i lejuar për të bërë një fushatë televizive, po ashtu nga mesnata dhe fillon edhe heshja. Zoti Arifi edhe një herë mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Zoti Arifi, pa humbur kohë, doja një rezume rrjedhës fushatës, si ka shkuar nga fillimi, nga 1 dhjetori deri më tani. Po për neve ka qenë një fushatë të suksesshme, për arsye se kemi mujtën të grumbullojmë një numër të madh të qytetarëve rreth programit tonë apo zotimeve tona për 4 vjet mandat në të ardhmen. Dhe kemi mujtën të tregojmë që nga ajo të cilët kemi nisur në vitin e kaluar, ku kemi qenë një parti në themelim më sipër, kemi kaluar tani një parti politike e cila është një parti politike serioze, e cila grumbullon numrin më të madh të qytetarëve në strukturat e saj, edhe në antarësinë e saj. Dhe kemi mujtën të shtrojmë një fushatë gjithashtu bindëse, sikurse ashtu e kemi bërë në 2016, ku kemi mujtën të grumbullojmë 11 këshilltar apo 4.600 votues rreth nesh. Kështu që në këtë kontekst nga ana jonë kemi mujtën të zhvillojmë prapë një fushatë të mirë, ku kemi munduar me fakte, ku kemi munduar me projekte konkrete, ku kemi munduar me 1 vjet e gjysmë qeverisje lokale të tregojmë se çka mujtëm të bëjmë për vendin tonë. Është frekventuar maksimalisht nga qytetarët tonë tubimet të cilët janë organizuar, në krahasim me partitë tjera politike të cilët i kanë obliguar anëtarët e tyre të partisë, anëtarët e kryesisë, kandidatët për këshilltar që të jenë prezent në tubimet, PDSH në këtë kontekst. Ne kemi kaluar në një formë pak më eloquent edhe më të lirë, të grumbullojmë njerëzit tonë, pa obligime, pa imponime e tjera, kurse kemi edhe PVD-n e cila ka pasur tubime të frikshme nga ajo që ata thirrën kënd se janë partia më vjetër në loginën e Preshevës, ku shihet qartë se në tubime që kjo parti më është në humbje më sipër. E kështu që në këtë kontekst kemi kaluar mirë. E keqja e fushatës ka qenë fushata të cilën ose strategjinë e fushatës të cilën e kanë zhvilluar PVD dhe PDSH-ja, ku kanë nxitur maksimalisht dhe kanë manipuluar edhe vetë aktivistët e tyre me një fushatë të egërt edhe manipulues në baza patriotike, folklorike ndaj qytetarëve të tyre, gjë e cila qytetarët nuk e kanë pranuar siç po shihet. Janë të qartë qytetarët se edhe kjo është prapë një mashtrim të cilën e kanë bërë 2017, të cilën e kanë bërë vite me radhë edhe në zgjedhje me radhë më herët, edhe nuk janë të bindur në këtë qasje dhe në këtë politikë bërje, e cila është e verbër, e cila është afatshkurtë, e cila është vetë thjesht amatereske. Kjo ka qenë një e keqe e kësaj fushatës. Një e mirë e kësaj fushatës gjithashtu ka qenë që kemi filluar me diasporën kësaj radhe, për arsye se tani me 24 dhjetor popullava e madhe e diasporës është duke ardhur në këtë vendin tonë, edhe duke marrë pjesë aktivisht, edhe për këtë arsye kena menduar se të startojmë fushatën tonë në diasporë, gjë të cilën e kena realizuar, ku kemi pasur një frekventim të lartë nga diaspora në tubimet tona në Zvicër, Gjermani, Austri dhe Belgjik, edhe për të cilën pritet që kanë qenë vendimmarrës dhe vendimtar në këto zgjedhje lokale të 24 dhjetorit, për të cilën PVD dhe PDSH-ja janë friksuar pi atij momentit kur e kanë dëgjuar ditën e zgjedhjeve. Si rezumeja e përgjithshme që mujt në unë me nxjerrë është tani se kjo fushatë ka paraqiten 2 opciona politike kryesor, 2 bloqe. Njëra është Alternativa për ndryshim me vizionin e tij të qartë, vizionin e saj të qartë për vendin tonë, me një vizion i cili është drejt zhvillimit, i cili është drejt perspektivës të jetës në vendin tonë, e cila ka betonuar me projektet e saj në 1 vjet e gjysmë të kaluar atë të cilën e shpalosi si vizion për vendin tonë, e cila është munduar me argumente të bindi
të bindin qytetarët, edhe me një program, edhe me një qeverisje lokale e cila është me standard të Bashkimit Evropian, dhe opcioni tjetër politik është PVD dhe PDSH në kombinacion. Na gjithmonë kena pas një të keqe për mi krye, e cila ka qenë ose PVD ose PDSH, tash e kemi të keqen në kombinacion, duke bërë këta një koalicion para prak, të heshtur, prap duke i manipuluar qytetarët, duke mos ja treguar të vërtetën që këta janë në koalicion dhe që këta synojnë së bashku ta marrin pushtetin, edhe atë vetëm për inate, jo për pikat programore të cilët i bashkojnë ato, jo për një vizion për vendin tonë i cili ata së bashku mundon të implementojnë, jo për atë që i bashkon macën e Elmini, ajo e cila është ndoshta ai pika bashkuese, por për arsye të, siç thonë për inatit vjerës, vdekt, reja, apo si çështë diçka. Domethënë, kjo është ajo e cila i bashkon macën e Elminin, kjo është një farlloj filmi Tom and Jerry, i cili po zhvillohet këtu në komunën e Preshevës. Kjo është një kartun, një vic, të cilën këta e paraqesin si politik bërje, duke manipuluar me qytetarët në forma më keq qëllimësh, e cila për neve nuk është e pranuar në këtë formë, edhe e cila ka më dënuar me 24 dhjetor fuqimisht nga qytetarët, nga populli jonë. Mira, atëre, zoti Arifi, ku jemi të fushata, ju përmendet takimi me diasporën, çfarë pritni nga për këto zgjedhje? Po, na presim nga këto zgjedhje që diaspora ka me qenë në vendimarrës dhe vendimtar për zgjedhjet lokale. Domethënë, diaspora jo vetëm atë që e ka të qartë vizionin të cilët alternativa për ndryshim për shpalos. Ata identifikohen shumë ma kollaj me atë të cilën ne e thëjmë, atë të cilën ne e shpalosmi për vendin tonë. Për arsye se ata vet jetojnë një kohë të gjatë tani në Bashkimin Evropian, e kuptojnë gjuhën time, e kuptojnë atë të cilën na po mundohemi me 30 zotimet tona të implementojmë 4 vite të ardhshëm, sidomos e kuptojnë edhe atë e cila është e kaluara, e kuptojnë se Riza Alimi dhe Ragmi Mustafa maksimalisht i kanë manipuluar qytetarët tonë, ata janë aq të pavarur, ata janë aq të si më thonë, domethënë të pavarur që nuk e lejojnë vetëm mu manipulu nga këta manipulatorët të mëdhenj në vendin tonë. Edhe pse e vendosin tani një kukull me Ardita Sinanin para vetesh, me sytë me vetëm me flokë të bardha, kesh është keq në rregull, por ai vetë Zëri jo i qartë i saj dhe jo i sigurt i saj tregon se as ajo nuk është e sigurt se çka e pret e ardhmja, por kjo është vetëm shef pas asaj kukullës, këta dy monstrumët janë brapa saj, edhe mundohen nëpërmjet asaj që me paraqit një person të ri, kënse këta janë reformuar. E këtë diaspora e ka si përparësi të madhe, që këtë manipulim dhe këtë mashtrim nuk e beson, edhe e dënon atë, dhe mundohet që është nëpërmjet participimit demokratik në zgjedhjet lokale me 24 dhjetor, ta bëja atë vetën që t'i dënoje këtë politik bërje. Mira, të faleminderit. Zoti Aliu, ju udhëheqni edhe shtabin zgjedhor, jeni kryetari i shtabit, sa është vështirë të organizohet një zgjedhje, ku e dim se nga 1 dhjetor keni filluar plot 21 ditë, sot është numëron aktivitet, sa është vështirë të komunikimi me brenda subjektit dhe realizimi i gjitha ato tubimeve. Kështu Isuf, përsa i përket brenda alternativës, ne tash jemi bërë vese një familje e madhe e cila po funksionon pa asnjë problematik mes vete, edhe e cila i ka në përputhje gjitha vijat programore edhe të funksionimit. Brenda alternativës për ndryshim, tash e kemi një forum gruas i cili është komplet funksional edhe autonom, i cili pjesën e fushatës se cilën e kam mbulu si forum i gruas me tema cilat i kam prek ato, nuk ka pas nevojë për ndonjë asistencë as nga shtabi zgjedhor, po as nga kryesia. E njëjta gjë vlen edhe për forumin rinor, i cili ka qenë, kështu mund të them, absolutisht i pavarur në aktivitetet e veta. Ne e krijuam një përvojë vitin e kaluar ka qenë ndoshta e vështirë për ne kur ishim edhe në ndërtim e sipër, tash si parti e strukturuar nuk ka qenë problematike. Më problematike ndoshta ka qenë ajo se ajo ofanziva e sulmeve dhe e shpifjeve dhe gënjeshtrave që plasoheshin kundër alternativës për ndryshim, edhe ai mbrojtja me argumente dhe me fakte pastaj, edhe njëkohësisht tentativa për t'i injoru,
Domethënë alternativa për ndryshim në fushatën e vet nuk është marrë fort me demante edhe me shkrime, sa është marrë me argumentime, me fakte konkrete, edhe ajo që kemi tentuar që në fushatën tonë të jetë theksi ka qenë ato 7 fushat cilat ne i kemi definuar si prioritare, edhe 30 zotimet cilat ne i kemi dhënë para qytetarëve tanë. Këtë jemi munduar me elaboru në për tubimet, ku domethënë pritshmëria, ajo masa e njerëzve ka qenë jashtëzakonisht e madhe, dhe ajo që si konkluze e gjithë kësaj fushate është se ajo që e kam thënë edhe një herë në emision këtu, se tradhtia politike që është bërë me 10 mars ndaj alternativës për ndryshim praktikisht na ka fuqizuar edhe na ka familiarizuar, përveç se na ka rrit kështu si parti politike, edhe jemi bashku mes vete, jemi më të fortë dhe më kompakt, gjë që na ka ndihmuar që këtë fushat ta implementojmë kështu me shumë pak mund edhe sakrificë. Megjithatë shtabi zgjedhor i subjektit politik, pavarësisht i cili do të jetë, e ka detyrën kryesore dhe është gjithë organizimi në varët, ku e dim se liderët vetëm se e marrin të gatshëm dhe dalin para masës. Këtë përgatitën nga shtabi. Sa ishte vështirë këtë ta bëni kur e dim se çdo subjekt politik këtë është duke bërë, po jo pikërisht jeni marrë ta në kohën. Ka qenë lehtë sepse kam pas për rreth vetes një ekip shumë të madhe të profesionistëve edhe njerëzve që e dojnë vendin edhe që e dojnë Preshevën edhe që me vullnet shumë të madh kanë kontribuar edhe më kanë ndihmuar në çdo hap. Domethënë nuk ka qenë ndonjë problem sepse tash ne kemi 25 në ndeg Isuf, të cilat janë absolutisht funksionale, kemi 25 kryetar në ndegësh që janë të përfshirë në çdo proces. Edhe shpërndarja e informacioneve ka qenë e lehtë, edhe marrja e informacioneve nga tereni është edhe shumë e lehtë, shumë funksionale. Kështu që mund të them se është padyshim proces i lodhshëm, absolutisht i panevojshëm ka qenë për komunën e Preshevës gjithë kjo që ka ndodhur. Kjo nuk ka qenë e shkaktuar nga ne, por nuk ka qenë edhe ndonjë proces që na ka krijuar ndonjë ngarkesë shumë të madhe. Duke përjashtuar atë momentin që ne para një vit e gjysmë iniciuam shumë projekte këtu, Isuf, edhe ajo konë tragjedia më e madhe, ndoshta për atë jemi friksuar më shumë që projektet cilat janë iniciuar mos dështojnë. Fatmirësisht kemi arritë që në një masë të madhe të projekteve që janë nis, ti rehabilitojmë kuptimin e fjalës që ose ti fillojmë me këmbë mbar ose disa ti përfundojmë. Fatkeqësisht dihet se dami financiar nga manipulimet politike që janë bërë gjatë këtij viti është enorm, është shumë i madh për komunën e Preshevës. Jemi munduar ta minimizojmë, sidomos me grantet e reja, me projektet që janë rishkruar dhe janë fituar, për shembull këto projekti i ujit ose i emergjencës, fatkeqësisht projekti i meremetimit shkollave, i renovimit komplet shkollave është hyrë për vitin e ardhshëm, por nuk i kemi humbur ato mjete, kështu që kjo tash ishte pak më vështirë ishte me udhëheq kampanjë në kohën kur edhe duke qeverisë, aty nuk ka dyshim, por e theksoj prapë se më kanë ndihmuar shumë struktura dhe organizimi i alternativës për ndryshim. Mirë, zoti Arifi, në përbërjen e juaj në listën e kandidatëve që keni një ekip thuajse komplet të re. Sa mendoni se me këtë ekip që e keni në listë, që bugaroni që mund t'ja dalni edhe të qeverisni, ashtu që e keni kërkuar edhe në emisionin që kemi organizuar televizional, ju keni thënë që unë po kërkoj timoni ta marr dhe të udhëheq me komunën e Preshevës. A ka kapacitete apo për të udhëhequr vetë? Ne kemi definitivisht shumë kapacitete se këto partie të stërvjetruara politike të cilat kemi në vendin tonë, ne kemi dëshmuar këtë në vitin e kaluar. Kjo ekip nuk është e re, jo të ri, ka një dallim aty. Ekipa jonë është përbërë kryesisht nga ajo ekipe që ka marrë pjesë në qeverisin lokale në vitin e kaluar në Kuvend Komunar, të cilët janë treguar se janë serioz, janë të ri, po janë shumë serioz, janë profesionista, të cilët kanë kontribuar në gjithë këtë të cilën ne sot kemi mujtën të paraqesim si projekte në vendin tonë në një vit e gjysmë të kaluar. Gjithashtu janë treguar edhe serioz në aspektin politik, për arsye se nuk kemi pasur asnjë lëvizje nga këshilltarët tonë kur është bërë lëvizja historike e këshilltarëve në Kuvend Komunal të Preshevës. Kështu që kjo të cilën po mundon PD-sht dhe PD të paraqesin se këta janë të ri dhe nuk kanë përvojë apo diçka, këtë përvojë këta shakave më kur nuk duhet me pas, se kjo përvojë vetëm flet për dallavera, flet vetëm për kriminalitet, flet vetëm për jo seriozitet politik, nuk flet diçka me vlera, po flet me antivlera. Këtë përvojë na nuk duhet ta kemi hiç absolut.
Këta e kanë dëshmuar PDSH dhe PVD-ja që këshilltarët e vet nuk i kanë në kontroll, qytetarët duan të dinë që zgjedhjet lokale të cilën ju jepni votën, nuk e jepni votën të sigurt. Për arsye se në PVD dhe në PDSH ka pas gjithnjë lëvizje të këshilltarëve, gjithë të cilën na në një situatë ku ka qenë ekstreme ngarkuar, e kemi treguar veten që jemi serioz. Kështu që ne e kemi këtë kapacitet, e kemi kapacitetin edhe profesional, tash edhe e kemi një vjet të gjysmë dëshmi të këtij kapaciteti në konkret punë në vendin tonë. Dëshmia e cila flet kundër këtyre partive politike, PVD dhe PDSH, është që këta 27 vite s'kan mund të organizojnë më së pari një punëtor të thjeshtë në komunën e Preshevës, në administratë, i cili mos me pi mo cigare në i cili është më shumë në kafe se sa është në administratë komunale, të cilët e kanë dëshmuar se kur nuk na kanë sjellë investitor, të cilët nuk na kanë dëshmuar që kur njëherë nuk kanë bërë ndonjë plan për ujin e pishëm në komunën e Preshevës, në tërësi, edhe me inkluduar bërësit lokale, asat që nuk kanë menduar, nuk kanë planifikuar kur njëherë më herët që të inkludojnë bërësit lokale, edhe të efikasikojnë, të bëjnë edhe më efikas në qytetin e Preshevës në lidhje me grumbullimin e mbeturinave të qytetarëve tonë, nuk kanë mundën kur të bëjnë ato projektet me rëndësi të veçantë të cilët janë dash të bëjnë, janë hangër gjithnjë me politik, janë hangër gjithnjë me shit blerje të këshilltarëve, janë hangër gjithnjë me izolim të loginës së Preshevës, kanë premtuar 3 zgjedhje me radhë që kanë me bërë Shqipëri të madhe, sot premtojnë që kanë me bërë një Preshevë më shqiptare. Domethënë, janë njerëzit kontradiktor, janë njerëzit të cilët e kanë dëshmuar që nuk kanë kur një farë kapaciteti për me udhëheq këtë komunën tonë dhe sidomos janë njerëz korrupt. Domethënë, këta me këto gjërat të cilët na i kemi zbuluar, për shembull Ardita me këtë punën e bujqësisë, me pozicionin e bujqësisë të cilën e kanë bërë, kjo është një shkelje flagrante për të cilën ajo ka mu përgjigjen para drejtësisë. E kështu që në këtë formë edhe Ragmia hiç nuk është më e mirë. Na e pam tash se çka ka pas këmë ditje për në një kohë shumë të shkurtë. Është publikuar në gjithë opinionin shqiptar. Këta njerëz janë konën, për shembull Ragmia ka një doktor titull të cilën e ka marrë në Ukrainë, as anglishtën se dhe as ukrainishtën se dhe. Domthonë njerëz janë total korrupt të cilët e shohin komunën vetëm si mundësi mu pasuru edhe me zhvillu vetveten një qytetari. Domthonë kjo është ai dallimi. E kështu që në këtë kontekst, alternativa për ndryshim paraqet një spektër të ri politik, e paraqet një mentalitet të ri politik, e paraqet një qasje profesionale, konkret, drejt projekteve të nevojshëm për qytetarët tonë, edhe në këtë kontekst, alternativa për ndryshim është vetëm një alternativë politike, qoftë se ja dojmë të mirën Preshevës. Qoftë se ja dojmë të unë i lexoj këto motot, mos vetë se kallëzojnë vetë. Unë i shoh motot e PDSH-s dhe PVD-s, njëri thotë e vetmja zgjidhje, po e vetmja zgjidhje që 30 vite, po. E vetmja zgjidhje këta janë konë që na kanë prunë neve në këtë moment të devastuar në komunën e Preshevës. E ky çetër thotë për një Preshevë shqiptare, po duke ja dhënë Vučićit Zafallnicën apo, edhe duke e lejuar mu hek labidari, kjo është për një Preshevë shqiptare apo. Kjo është ai i cili neva na ka bërë këtë dhe na ka nënçmu, e ky po paraqet shtash një Preshevë më shqiptare, varet çfarë definicioni ai pe jep. Ai pe jep një definicion, domethënë të jetë të kundërt e asaj shqiptare. E kështu që nëpërmjet asaj që këta po paraqesin shpifje, këta paraqesin edhe diçka tjetër, e tregojnë psikologjinë e vet. Çfarë? Nuk kanë ideja për vendin tonë. Këta nuk kanë pas kur ideja për vendin tonë, nuk kanë pas as kur projekte për vendin tonë. Projekti vetëm edhe ideja vetëm të këtyre ka qenë mu paraqit këshë din diçka, në fakt nuk kanë ditë kur gjë, atë vetëm shka kanë ditë u konë me vjellë, me rrejt, me mashtru, me manipulu, me metë 27 vjetë kryetari një partije, ai që partije në vetë së në ka gjithë kryetar, po do me gjithë këshë kryetar për komunë, po. Do më thonë, kjo është një mashtrim i skajshëm i këtër njerëzve, edhe për këtë arsye diaspora është të artësh. Edhe për këtë arsye të bimet tona janë konë maksimalisht të frekventuar. Edhe për këtë arsye na kena me marë timoni me 24 djetor. Çfarë do kohë që thonë këta? Çfarë do kohë që mashtrojnë edhe manipulojnë edhe rrejnë këta zotrit? Pa ma parasysh se kush janë ata emrat e atyre. Ketë janë të njëjtit llojit. PVD, PDSH, gjithmonë janë konë bashkë. Gjithmonë janë konë bashkë, po thjesht sot ka dalë pa. Mirë, atëre Armend, alternativa për ndryshim, motën e ka zgjedhur ndryshimi po ndodh.
Vërtet, çfarë është duke ndodhur më tepër se sa që ndodhi para një viti? Realisht ndryshimi po ndodh ka qenë një moto e cila është vendosur pas analizës situatës, pas krijimit alternativës për ndryshim këtu në Preshevë. Do me thënë, ato iniciativa cilat janë ndërmarrë nga Alternativa për Ndryshim, që nga ideja e themelimit të një partije tre politike, e cila do t'i dalë përballë këtij mentalitetit stërvjetruar politik të dëmshëm për shqiptarët e luginës Preshevës, ka qenë një lloj ndryshimi. Do me thënë, ne jemi të vetëdijshëm që skena politike këtu nuk ka ndryshuar për vite me radhë. Komoditeti i cili ishte krijuar nga Partia Demokratike Shqiptare në nivel lokal edhe nga PVD në nivel qendror kishte arritur maksimumin. Domethënë këta ishin shumë komod në pjesëmarrjen e qeverisë qoftë lokale apo në nivel qendror. Ky komoditet është prish me krijimin e Alternativës për Ndryshim, sepse një pjesë e madhe e trinjve ju bashkangjetën kësaj lëvizje politike, edhe ne dolëm fuqia e dytë politike. Domethënë nëse ka ndodhur një ndryshim në skenën politike, atëherë e ka shkaktuar Alternativa për Ndryshim. Domethënë është faktuar se ndryshimi po ndodh në luginën e Preshevës. Gjithkohësisht edhe ajo qasja jonë pragmatike në zgjidhjen e problemeve të shqiptarëve të luginës së Preshevës është një fakt se ndryshimi po ndodh në komunën e Preshevës. Njëkohësisht qasja jonë në tentativën për ruajtjen e substancës kombëtare këtu, me mekanizma tjera përveç deklaratave folkloriste, ose përmes një pseudo-integrimi në institucionet e Republikës Serbisë, i ka filluar të jep rezultatet e para. Thjesht, domethënë, puna e bisedimeve rreth gjykatës, e cila na është marrë, apo iniciativa e hapjes kufirit, edhe bisedimet për tekstet shkollore në gjuhën shqipe, spaku për ato lëndë të cilat nuk kanë qenë problematike, edhe të cilat nuk është dashur të diskutohen mes Republikës Shqipërisë dhe mes Republikës Serbisë. Kjo tregon se ndryshimi po ndodh. Edhe ai ndryshimi më i kënaqshëm, edhe ndoshta më qesharak, është ai se kemi arrit të ndryshojmë mendimin PDSH-s dhe PVD-s për njëra tjetrën pas shumë viteve. Domethënë, ai pozitiviteti që po e shfaqin për njëra tjetrën si parti është edhe ky një ndryshim. Sigur të ishin gjendje, domethënë, këtë dashuri që po e shfaqin për njëra tjetrën këto dy parti politike, ta shfaqin edhe për vendin tonë, edhe për shqiptarët përgjithësi, edhe për trit, edhe të ndalen pak të reflektojnë dhe të mendojnë se a ja vlen që pa ndërprerje të bëhen shkaktar që Republikës Serbisë ti mundsohet një diskriminim i shqiptarëve këtu me luksin më të madh, pa kuni fa rezistence, as intelektuale, as ndonjë forme tjetër, edhe që thjesht mos të shesin të gjitha intereset tona kombëtare për pozita të thjeshta. Qoftë për manipulime këtu me paron publike në nivel lokal, edhe mos ardhja as të inspeksioneve, as kontrollave, edhe domethënë të jenë zot paras publike këtu ata pa u përzi Republika Serbisë, qoftë për një post apo një pozitë në trupin koordinues apo në një ministri. Nuk ja ka vlejt të shiten interesat e shqiptarëve për këto gjëra. Edhe këta definitivisht paraqitja atyre si mbrojtës të asaj substancës kombëtare këtu është ndoshta farsa më e madhe që e kam dëgjuar prej se kam lind. Domethënë të pretendojnë dy partitë të cilat para syve të cilave është bërë diskriminimi pa ndërprerje, edhe këta nuk kanë qenë gjendje as një notë proteste me shkruar siç duhet në ambasadë apo në ndonjë institucion, është shumë qesharake. Është qesharake, por njëkohësisht është edhe tragjike, sepse edhe një herë po mundohen me na çderua dhe me na ofendu inteligjencën, me na nënçmu, duke na thënë se këta janë e vetmja zgjidhje apo këta janë për një Preshevë shqiptare. Kështu që qasja jonë si gjatë fushatës, si gjatë ushtrimit pushtetit lokal, aso kohë tash edhe si organi përkohshëm, ka qenë ajo që shqiptarët e luginës Preshevës duhet unifikohen, është e vërtet, edhe duhet të jenë pak ma tepër me dasht vendin se sa me dasht ulsen apo karrikën, edhe duhet mendojnë se më tepër duhet me dhënë për vendin tonë se sa me marrë si këta që kanë marrën qoftë rroga, qoftë punësimet familjarëve, qoftë privilegje. Edhe fatmirësisht kjo epokë po përfundon, ajo vullnetarizmi që tregohet brenda Alternativës për Ndryshim, mos pagesa as e aktivistëve, as e vullnetarëve, edhe ajo që njerëzit thjesht dëshirojnë me kontribu, tregon se koha e karrieristave të dështuar, që janë ndjenje me shit çdo gjë shqiptare për pozitën më të vogël që cilën ja ofron Serbia,
po përfundon edhe kjo me 24 dhjetor definitivisht do t'i hedh në histori, duke Shqiprimi e ka thënë shpesh, duke i falenderuar për gjërat cilat i kanë bërë për këto 27 vite, edhe thjesht një lamtumir nga i gjithë populli, lamtumir falenderuese për kontributin e tyre që është i barabartë me zero. Mirë, atë faleminderit. Të shkojmë me një blok publicitar ekskluzivisht subjektit tuaj, pasandej do të vazhdojmë biseda. Se sa pret i hetshmi me ujin për t'u takuar. Degët si trembe në erës i qiellit, kur rranjët në tokë janë thelluar. E unë rranjët ende i kam të forta, edhe pse degët mi kanë thyer. Faleminderit. Faleminderit që e kthyer. Të kam pritur, jo pritja, por mungesa jote më ka mërzitur. Mirë po pritja më shpërblyer se ti e kthyer, dhe vetëm prap gjallë ndjeva. Ti e i preshevës, me ty është presheva. Unë jam trupi yt, ti e shpirti im. Bashk do ta bëjmë preshevën Shqiprim. Ndryshimi po ndodh. Shikues të nderuar, pas publikimit të spoti publicitar nga Alternativa për Ndryshim, zoti Arifi, çfarë mesazhi sjell ky spot? Po qëllimi i regjisërit edhe skenaristit të këtij spotit ka qenë që të japim mesazhin që ne e mendojmë të mirën për këtë vend. Qëllimi jonë është thjesht atë të cilën e kanë trashëguar prindët tonë apo prindëve tonë të trashëgojmë edhe fëmijëve dhe fëmijëve të fëmijëve tonë. E kështu që në këtë kontekst tregohet aty thjesht një skenar i shkurt i cili tregon që është një fëmijë i cili dëgjon nga prindët e tyre atë të cilën duhet ta dije dhe pastaj ndron situata pozita dhe pas shumë vitesh sigurisht, po ndron situata pozita dhe çaj fëmijë është bërë tash një burr i cili tani ndëgjon në vazhdimsi prap ato të cilët i ka thënë edhe rikujtohen gjërat të cilat i kanë thënë prindët e tij dhe kështu që në këtë kontekst jepet mesazhi që fëmijët e tonë edhe të rinjt tonë të mbajnë atë trashëgiminë, sidomos kulturore dhe kombëtare, nga ata të cilët ja kanë trashëguar dhe të zhvillojnë edhe më tepër pastaj tek fëmijët e tyre. Qëllimi ka qenë kjo dhe unë mendoj se është një nga spotet aq sa kam parë unë deri më tani nga partitë tjera, të cilët më shumë u dokshin sikur spotat
Federatës Ruse, se sa u dokshin spotat të një niveli ma standard evropian. Ka një profesionalitet të madh nga regjisori Halil Seferi, i cili neve ka realizuar këtë spot, për të cilën e falenderoj. Dhe kjo është më rëndësi që të rive tonë t'ja bëjmë të qartë që për neve vlen e kaluara, po sidomos edhe e ardhmja. Dhe ç'është kur vim të ardhmja, qëllimi jonë pikërisht është kjo, që na të ardhmen ta formojmë së bashku pas atyre të cilët e kanë formuar një mutant mutantuar, domethënë nuk është më normale atë të cilën ne duke jetuar tash, nuk është as normale që vinë partitë e vjetra dhe thonë që ne kena me bërë një ndryshim, për me bërë një ndryshim duhet me pas energji, partitë e vjetra këtë energji nuk e kanë. E kështu që në këtë kontekst ne kena pas me siguri, e keni pas edhe më herët pak Ardita Sinani nga PVD-ja, apo jo? Me siguri pas meje keni me pas edhe Ragmi Mostafën, të cilët me siguri kam ja thonë unë kujtoj se kam e bërë ndryshimin. Mirë po këta këto, unë ju garantoj se nuk janë të vërteta. Këta ato të cilët ju më thonë, më herët edhe nga Ardita, po të cilët kam më thonë, edhe mas meja, nga Ragmiu, ato janë gjëra të cilët ata i thonë vetëm se kanë interes. Nuk është që kanë diçka në interes të shërbejnë popullit. Ju i shifni akuzat, ju i shifni edhe spotet, të cilët miren më shumë me meje, më shumë miren me partinë tonë, se sa miren me atë të cilën dojmë me paraqit për këtë vendin tonë, këtë vizion, unë po kam dëshirë të di. Çka është vizioni këtu? Këta s'mujtën me folma për vizion. Këta s'mujtën me folma për perspektivë, për arsye se këta 27 vite kanë përulluar vetëm një perspektivë të prisht. Edhe për këtë arsye ne kena migracionin më të lartë. Për këtë arsye ne kena papunësinë më të lartë dhe për këtë arsye unë muj lirisht të them se këta kanë bashkëpunuar me qeverinë e Serbisë që ta implementojnë planin e qeverisë së Serbisë me vetdije apo pa vetdije. Të PVD-ja me vetdije, se këta e kanë aprovuar edhe programin qeverisës të Vučićit. Të Ragmi Mustafa, më menja që edhe pse ka një farloj pseudo doktortitël, ai nuk e ka inteligjencën as me kuptuan se për çfarë është bërë fjalë nga Serbia dhe çfarë roli ai ka luajtur pozitiv në implementimin e qeverisë së Serbisë, planit të qeverisë së Serbisë për vendin tonë. Edhe për këtë arsye neve na duhet një politik sy qelt, neve na duhet një politik shumë të mençur afatgjatë, neve na duhet një politikë e cila është vizionare dhe është perspektivdhënës, dhe është një politikë e cila është pragmatike, e cila i krijon kushtet për me jetuar këtu më gjatë. Gjë të cilën unë javë garantoj, kur njët PVD dhe PDSH edhe në koalicion me shku, s'mujtën më dhonë. Qoftë se votohet një koalicion PVD dhe PDSH me 24 dhjetor, do të me ditë çdo qytetar, edhe ai i cili voton, edhe ai i cili i blehet vota. Qoftë se votohet një qeverisë të tillë, kjo kam më nënkuptuar që kam prish koalicioni mas 6 muajve në vitin 2018. Javë garantoj këtë. Qoftë se na votohemi, krijohet një stabilitet politik edhe mundin më koncentru në punë. Kjo është më rëndësi. E shash nga ky kontekst, të rive tonë, të gjithë ju të cilët keni drejt vota, këtu i drejtojmë të gjithëve të cilët kanë drejt vota, të cilët janë për momentin ende duke menduar se kujt më ia dhon votën e kujt jo. Të gjithë ju të cilët keni drejt vota dhe të cilët jeni në pazare nga PDSH dhe PVD-ja për me shit votën. Të gjithë ju ta dini se keni obligim kombëtar edhe moral ndaj vendit tonë. Edhe mos e lejoni vetëm më manipulu nga këto dy partije dhe mos e lejoni vetëm më nënçmu PVD dhe PDSH duke u bler votën. Kjo është shumë rëndësi me ditë. Merrni parët pra, mesi këta janë çasi gjendje jo morale, me dhon parën për më ta blet ty nderin edhe votën, sa ai s'po ta blen votën, po ta blen më së pari nderin, atëherë merrja parët edhe dënoje me votë. Ata në bërë. Ama mos e lejo me shit votën për një PVD dhe një PDSH. Kjo është një gjë e madhe e keqe ndaj vendit tonë, qoftë se edhe një herë PVD dhe PDSH rokin parën dorë vetëm për me siguru vetes një shumicë në kuvend komunal. Kjo është një gjë kriminale për mendimin tim. E kështu që në këtë kontekst vendi tonë i duhet një stabilitet politik. Vetëm parti të cilën ne kemi na në komunën e Preshevës, e cila sjell stabilitet politik, është ai i cili flet për ideja. Është ai i cili paraqet një vizion, ai i cili paraqet projekte. Na jemi kone vetmja parti e cila kena paraqit projekte, të cilët kemi ardhur me investitor konkret, të cilët kanë hapur fabrikë me 2 qevene të reja punës me në një vitit. E vetmja parti jemi konë. Dashje PVD, dashje PDSH. Këtë duhesh me pranu.
Na jena kone vetëmja parti. E vetëmja parti pra e cila sjell stabilitet politik mas 24 dhjetorit, jemi na. Pra në këtë kontekst jemi na të cilët e meritojmë votën. Nuk janë ata të cilët e meritojnë votën me 12 vjet pushtet famkeqës, nënçmues, me zahvallnica, me labidarin të cilën e kanë lejuar me hek, me uçpëmvën të cilën e kanë çnderuar, e kanë përça, këta ragnia. Edhe tash më del mund televizion më bën më unë kujtoj se ka më bo mirë. Ka kalu koha kujtimit, hec të shtëpia. Ka kalu më kjo kohë. E kështu që në këtë kontekst, edhe PVD-ja, 27 vjet e kanë një kryetar këta. Edhe njëherë për theksoj, 27 vjet nuk ju në konë gjendje me gjithë një kryetar të ri. Qysh po dojnë këta më konë e vetë mja zgjidhe për vendin tonë, kur ata për vetë vetën nuk kanë zgjidhje. Qysh po dojnë ata më konën. E kështu që kejtë të gjithë duhet të vetëdisohemi. Edhe ata të cilët kanë dash nështë më dhon PVD-s votën. Edhe ata të cilët ndoshta kanë dash më dhon PD-s votën. Vetëdisohuni. Mos e lejoni vetëm më manipulu. Rrini antar. Kejtë është okej, kjo është demokraci. Rrini antar. Votën mos gaboni me dhon se pi bojmë dam popullit ton. Se ata e kanë dëshmuar që i kanë bërë dam. Kaq është. Është në këtë kontekst të gjithë të rritë, edhe në këtë spot, të cilën e pa matrion. Të gjithë të rritë e din, unë javë garantoj, të gjithë të rritë e din se alternativa apo Shqiprimi është ai i cili bie zhvillim në këtë vend. Pse ata smujtish me manipulu. Fëmijët janë të pastërt, ata e kuptojnë. Po këta janë qasi manipulatorë që të më të vjetrit, me intelekt më të zhvilluar, me lloj zhvillimin e vetën e vet, mundon në vazhdimsi me manipulu, mundon me manipulu edhe të varfrit, me para, me 100 euro, 200 euro në votë, vetëm mos më dhon alternativës. Mundon mi ble edhe votët këtë kohë që janë, vetëm i asiguru vetës edhe në një pushtet. E këta nuk e meritojnë pushtetin. Këta me pushtetin falë një fjalë. Këta pushtetin vetëm e degradojnë. Qysh e kanë degradu? Në të gjithë s'ka një premtim të cilën na nuk e kena marrë nga zgjedhjet e fundit kaluar. Një nuk ka. Hiç një nuk ka. Vetëm njëja kumlon. Me kajse kumlon edhe tani Isuf. Këtë rrethën, a vedi këtu është? Që kom thonë ka me he. Këtë ja kumlon. Pse? Vetëm ja kumlon që kem diçka që më thonë, çta nëse ka bo. Mirë në me mua që tani se kom bo, rrethin se kom hek. Me gjithë se rrethin ka me hek tani shumë shpejt mas 25 dhjetorit. Mirë po, që tani ja kom lonë. Të gjitha qeret ja kena realizuar, në qoftë se ka qenë vetëm laminati apo efikasitetin e administratë. Qoftë se edhe që aja minimal ka qenë. Këta qeret i kena premtu. Edhe i kena realizu. Për të ne, nuk ka premtim i cili nuk realizohet. Për të ne, ka vetëm një zotim dhe një premtim i cili pa qetër të ka më realizu. Edhe për këtë arsye, duhet të votohet njëshi. Mirë, atërë, ju jeni të udhëheqë edhe me organin e përkohshëm. Akuzët e subjekteve politike po ja akuzojnë se si udhëheqë si organit përkohshëm, po e keq përdorni buxhetin, po çoni pllaka, bandera. Këto ishin akuzët e subjekteve politike. Cila është përgjigjja për këtë? Shumë thjesht. Organi i përkohshëm është një mekanizëm i cili edhe 4 ditë moj bdela fati. Më njëran pas zgjedhjeve lokale kur konstituohet edhe kuvendi, i dela fati. Organi i përkohshëm nuk është asgjë. Organi i përkohshëm është një organ, një mekanizëm të cilën këta vetë kanë sjellë. Këta vetë kanë kërkuar që ta udhëheqin organin e përkohshëm. Vetë kanë kërkuar se kanë çuar shkresa, ragmia e cili vjen tash më shitet patriot këtu, vetë ja ka kërkuar ministrisë që unë ta udhëheqë ai, domethënë ta udhëheqë organin e përkohshëm. Këta janë ata. Këta janë vetë ata, PVD-ja dhe PD-shet të cilët nuk kanë mujtë me marrë mazhorancën në kuvendin komunal. Vetë këta janë. Këta vetë janë ata të cilët me 10 mars, që shpeshkojmë zëngjirin deri në fund. Këta janë vetë ata të cilët me 10 mars e kanë prish koalicionin edhe e kanë fut luginën e Preshevës dhe komunën e Preshevës në një situatë, në një çor sokak. Politikisht e kanë fjalën. E shash këta vetë dalin edhe folin për organin e dhunshëm sipas tyre. Në thojzë. Pika organi e dhunshëm. Më paskon organi e dhunshëm, pse e ki kërkuar me udhëheq? Më paskon organi i dhunshëm pse i merr rrogët hala edhe ardita dhe ragmia kanë marrë rroga, sikur se këtë normale, sikur me pas qenë pjesë asnjëherë nuk kanë ardhur, nuk e kanë përgjigj ftesave. Knena më kanë shit patriot, a knena i kanë marrë rrogat. Apo jo? E tash 6 muaj nuk është punuar për arsye se këta me 10 mars e kanë prish koalicionin, apo? Kur gjë s'u punuar, s'u investu në vendin ton asgjë. Edhe unë kur komam me 21 se një javë PVD-ja se kanë lishu zyrën se u kondash mi bo ato dallaverat e veta të zotit kanë bërë.
Me 21 shtator ku marrë në zyre dhe kom nis punës, edhe kom gjetë një buxhet të stërfryer për arsye se s'ona gjuhë parat. Tash pyetja është, parat atja kthej Serbisë, ata më thonë këta mua që ja ka kthy parat Serbisë, ka ditë me harxhu, apo atja kthej qytetarëve. Qysh po do ti për brenda 2 muajve e 10 ditëve, qysh po 3 muaj e 10 ditëve me bë tendera, me bë projekte të cilët këta kanë flet, jo në hangar me fantazia, me komisiona, me drejtorata, me këshilltar, mi ble, mi xble, mi hek, mi prun, apo jo? Jo kanë flet, s'kan bë kurrë gjë në komunën tonë, e unë tani për 3 muaj e 10 ditë mi bë me tendera, me procedurat administrative, prej nga paramasat para llogarie, të projektimi, bla bla bla, të dokumentacioni teknike ku i diçka, edhe me fazën e tenderimit, edhe me harxhutan e parë deri në fund muajit, ç'është po mendojnë këta? E që kjo është ajo qëllimi që na tani kena shkuar edhe i kena shpërndajt parat në popullat, në ato të cilët këta i kanë anashkaluar nevojat vite me radhë, baza partjake. Këta kanë shtruar vetëm asfalt ku kanë përfituar. Këta kanë dhënë vetëm kocka ose pllaka ku kanë përfituar. Këta kanë dhënë vetëm bandera ku kanë përfituar. Vetëm që ty kanë dhënë. E nasha kena bë. Këtëve ja kanë dhënë. Do të thotë nuk ka ngjyra partijake në vend. Zhyç pa kur një fare 400 e disa kërkesa në kohën basta asaj të cilët kena pas në mundësi buxhetor, këtëve kena plotsu. Vetë në kandone, këshirni ku po shpërndahen. Këshirni, çash unë e pashë të ditë kishin qitë, që edhe në mal po çojshin pllaka. O ti, total, mal kompania është që i pren ato kockët, çka kam unë faj. Domethënë ajo është aty, unë s'kam kur një farë dilemat. Domethënë këta janë njerëz që non stop manipulojnë. Ragmi Mustafa mu po më thot për pllaka pas na shpërndoa. Shlach mish kaput. Po ajo është çaj që me pllaka ka jetuar dhe ka fituar për vetën e ka ble banesat në Kosovë, të cilët nuk i mohojke. A është ashtu apo nuk është ashtu? E ç'është ke gjithçka flet kundër atyre, e këta atë e marrin dhe dojnë me qit kundër neve, këta s'janë normalve në krye. Aja zonjusha ditë më vetke kallzom çfarë ajet kuranor shkruan kjo, por çfarë ajet kuranor shkruan ti me shpiv pra. Çfarë u mendon ti? A di domethënë kjo është një situatë kaotike e krijuar nga partitë e vjetra, e shfrytzuar tani në baza folklorike për interesin e tyre që me siguru vetës një pushtet edhe mas 25 dhjetor, dhe këta po mundohen me aveshën alternative sa? Mani, lutëm, dhe këta janë fantazera për mua. Edhe për këtë arsye edhe një herë, qytetarëve i thonë, fëmijaqit, mos i jep vot, edhe pse t'jep pare. Fantazerit si Ragmijës, mos i jep vot, edhe pse do këtë se unë kujtoj se me atë gramatikën e keqë që e ka, fol shqip mirë. Mos i jep një votë atyre, se meritojnë, se 27 vjetë janë të na, që 27 vjetë shka kanë bobe, një gotë nuk e kanë lëvrit pinë A në B, gotët i kanë livrit në zyre vetëm të pi gjithë ditën e gjithë natën. Qasi njerëz janë këta? Këta nuk janë njerëz të mirë për neve, këta nuk janë njerëz të mirë për vendin tonë, edhe nuk meritojnë votën e shqiptarit këta. Këta meritojnë vetëm dënimin nga shqiptari, mi qu të shtëpia, këshirni, ngonëm një mua, qytetar që, ngonëm një mua. Qoni të shtëpia, këshire këta shabojnë, kejtë e lojnë politikën. Kejtë e lojnë, se e din mos e mo e kanë bitis karierën e vetë. E kanë bitis mo ton jetën e vetë, se këta e kanë lidhë karierën e politikën me jetën e vetë. 27 vjetë kryetar, ku ka be kështu? As Mugabeve ku i dia gjejt nuk e ka këtane. Edhe Ragmijet njajtën e ka. Kjo megaloman, 12 vjetë në pushtet, thot, unë e kam e bo ndryshime. Ta shë mësu kësej, krejta, e ki pa që shë mësu. Kur e hypëm në bugjetin bujqësijës, edhe kjo thot, hajde për hypim bugjetin e bujqësijës. Kur e kena inkuadru bugjetin, pozicionin e bugjetit për ndërmarjet lokale, hajde që është edhe na përbojni. Kur për hypim në pozicionin e bugjetit të shëndetësisë, hajde që është edhe na përbojni. Kina mësu, për këtë Armendi shumire tha pak më herët, ndryshimi për ndollë. Edhe me hup në asgjë që nuk vjen pyetje, nuk vjen shpreh. Na e kena ndryshu këta vetëm. Dashim ta pranojnë, dashim mos ta pranojnë. Mirë, atëre Armend pak a shumë edhe po ofromi minutave të këtij emisioni të rezervuar ku jemi në prag edhe përfundimit edhe përmbylljes e fushatës, do doja një mesazh, çfarë do t'i thoni elektoratit tuaj? Elektoratit tonë edhe në përgjithësi qytetarëve. Domethënë ka qenë një fushatë e cila kaloi qetë. Unë i lus gjithë shqiptarët e komunës Preshevës edhe qytetarët tjerë në përgjithësi që të vazhdojnë të arrujnë këtë gjaftësi dhe këtë qetësi deri ditën e diel, edhe ditën e diel të tregojmë që si shqiptarë që jemi dim të bëjmë demokraci edhe dim të implementojmë demokracinë, të dalim të votojmë
të mos i futemi konflikteve, ta eskivojmë Facebookun këto ditë sa më shumë tjetë e mundshme, edhe me 24 dhjetor në mbrëmje me dignitetin më të madh ta festojmë fitoren e madhe të alternativës për ndryshim. Mirë, zoti Arifi, mesazhi juaj drejtuar qytetarëve ku nëpërmjet ekranit televiziv të Albit është mund të jetë edhe mesazhi i fundit ku jemi edhe në prag të përfundimit të fushatës dhe fillimit të heshjes. Cili do të jetë mesazhi drejtuar qytetarëve? Shumë shkurt, s'ka vot për dështak, si vjetë. Një herë për gjithmonë shqiptarët në luginën e Preshevës na ta mendojmë mirë kur ne pja japmi votën. Dështakëve nuk ja japmi votën. Manipulatorëve nuk ja japmi votën. Mashtruesve nuk ja japmi votën, edhe komunistëve si Ragbi Mustafa, Riza Halimi që nuk lishojnë pepi politikës vetëm për interese personale, nuk ja japmi votën. Nuk ja japmi as një zojes votën e cila mundohet me shfrytzu pozitën e saj të femrës për politik në korrist dhe në të mirën e Riza Halimit. Çdo vot për Ardita Sinanit është një vot për Riza Halimin. Mu vjen keq që e para femra e cila inkuadru këtu është inkuadruar nëpërmjet Riza Halimit apo Ragbi Mustafës, se janë koalicion. Nuk i jepet vota. Nuk i jepet vota as aty me të cilë mundon më ta ble. Nuk i jepet vota atij i cili nuk ka ide për vendin tonë dhe të shet ty pallavra që 27 vjet njëjtët. Nuk i jepet vota. Vota i jepet atij i cili ka ide për vend. I jepet atij i cili ka përkushtim për vend, i cili ka vizion për vendin tonë, i cili e zhvillon ekonominë, i cili jep një perspektivë për jetesën e vendin tonë, i cili e kontekstualizon politikën shqiptare në luginë të Preshevës në rajon. Këtij i jepet vota, i jepet vota të rive, nuk i jepet vota të pleqve të cilët nuk kanë energji për me bërë ndryshime. I jepet vota të rive. Shikoni listën e këshilltarëve të alternativës për ndryshim. 38 të ri me 2-3 të vjetër të cilët neve na mbështesin me mençurinë dhe me përvojën e tyre. Kjo është ajo të cilët i jepet votë. Kjo listë meriton këtë votë. E meriton alternativa për ndryshim këtë votë. Jo Shqiprimi, nuk është puna e Shqiprimi këtu. Është puna e alternativës për ndryshim, është puna e programit politik të alternativës për ndryshim, është puna e 30 zotimeve të cilët janë zotuar që kena me implementuar 4 vjet të ardhshëm. Edhe është puna që Shqiprim Arifi në krye të partijës ka thënë haptazi, edhe të njerëz të cilët njohin e dinë qartë që unë e maj fjalën time. E lidhi fatin tem politik me këto 30 zotime, pikrisht me hapjen e kufirit Miratot Sllojan. E lidhi fatin tem politik. Këtyre njerëzve i jepet vota, jo mashtruesve. Një vend gjeman që unë e kum rënë popullatën tem. Një vend gjeman që e kum tradhtu, që e kum nënçmuar vendin tem. Që e kum bërë një hap sikur që ka bërë Ragbi Mustafa me Zahvalnicën e me Labidarin, e siç e ka bërë ky Riza Halimi me trupin koordinuese, me mbështetjen e qeverisë serbe, me programin e tyre ndaj shqiptarëve etj etj. Një hap gjemani, një sen gjemani. Kjo është ajo të cilët na duhet të vetëdijsohemi. Mesazhi im është këtë nervoz, këtë 27 vjet dëshpime, këtë që na pendimi veten keq, edhe për të cilën unë po flas sot pak më shpejt, edhe më intensiv, me qetësi dhe me dashuri me bar deri të diellën, në momentin kur ti e merr fletën e dorë, hyn me vetveten tonë dhe mendon. Kësaj radhe alternativës ja jap. Çat nervoz, çat dëshprim, triut edhe 10 vjetrit. Me 24 dhjetor, kur tish me vetveten, kur je vet me Zotin edhe ti, e merr fletën, e rrethon njishin, edhe e jep fakturën. Kaçosh, pa komplikacione, pa nervoza, pa përleshje, apo ku e di çfarë situata negative. Hiç asgjë, me qetësi dhe me dashuri për vendin tonë, për të rit tonë, për alternativën. Atëherë, mysafirë të nderuar, faleminderit për kohën që ishin prezent në studio. Faleminderit ju. Shikues të nderuar, kaq kishim kohë për të rezervuar me alternativën për ndryshim. Vazhdoni të qëndroni në emisionin e radhës. Natën e mirë dhe mirëmbëjtje.